this turnaround, as we say, marks the beginning of our summer season. This is a great moment. A lot of Albanian tourists will go on holidays, and Heraklion is now one of the choices which they can make. We are happy to announce that there will be further connections from Aegean to Tirana, from Thessaloniki and Mykonos. So in addition to Athens, we have now quite a choice. 2021, 15.3 million arrivals from Greece to Greece from Albania were registered, while 6 million persons from Greece visited Albania. And finally, we should not forget the contribution of the Albanian people living in Greece and offer remittances in Albania. Perspectives to further develop tourism flows and relations between Greece and Albania are very promising. I can recall some 5 years ago when I was appointed, I arrived in Albania. This idea presented then at a meeting and applied with consistency over the last year by Major Veliaj. In the municipality of Tirana, thus creating his success story. On this occasion, I would like to congratulate Mr. Mayor for his inspiring efforts and hard work to this end. Është një ditë fantastike sot, edhe unë besoj që me shpejtësinë me cilën po lviz bota, me shpejtësinë me cilën po ndryshojnë gjërat, duhet krenohemi për mënyrën se si po funksionojnë gjërat në Tiranë. Mbaj mend që përpara vetëm pak javësh, kryetari i bashkisë Mykonos, kryetari i bashkisë të Selanikut ishin në Tiranë dhe fakti që në çdo minutë ose po ngrihet një avion ose po zbret një avion do thotë që gjërat kanë marrë për mirë. Dhe fakti që në punë javësh pas vizitës së kryetarit të bashkisë Selanikut dhe të Mykonos në Tiranë, ne tashmë po përgatitemi dhe për fluturimet me Selanikun dhe me Mykonos, është një lajm fantastik. Ditën e vitit ri, në fakt ditën e fundit të vitit që kaloi, një grup patriotësh tan, një grup shqiptarësh që jetonin në Kret, kishin një shoqat të miqësisë me Shqipërisë dhe Greqisë, kishin mbledhur kursimet e gjithë vitit tyre për të ardhur në Tiranë për festat e vitit ri dhe për të mbjellë pemë, kemi mbjellë tek zona për rreth stadiumit Arena Kombëtare. Dhe kërkesa e tyre ishte na shkon shumë gjatë, ose me traget, ose me dy aviona, do ishte ideale që ne të kishim një linjë. Ndaj dhe unë besoj që pa tjetër për sezonin turistik, për gjitha ta turistë që do të shkojnë këtej dhe andej kufirit, pra edhe në Kret, edhe në Tiran, sigurisht dhe për turistët Europian dhe Amerikan që bëjnë të gjithë zonën e Balkanit dhe kanë këtë mundësi që t'i vizitojnë të dyja vëndet, por absolutisht një lajm fantastik për komunitetin jashtëzakonshëm të shqiptarëve që jetojnë në Kret, që janë integruar aty, që me punë, me dinjitet, me merit, ata njerëz që punojnë 24/7, ndoshta kanë filluar nga punët më të rëndomta, po tani janë sot me rënjë në ato komunitete dhe janë një urë lidhse me Shqipërisë dhe Greqisë. Kjo është një lajm i jashtëzakonshëm. Dhe në fakt, edhe kolegja ime që drejton punën e Aegean në Tiranë, besoj që e ka shumë pjesë të ethosit edhe të kulturës punës, legendat edhe mitologjinë greke, ku në fakt mitologjia e fluturimit nisi në Kret. Edhe besoj që nga ato ditët e mitologjisë tregon se sa njerëzimi gjithmonë ka ndruar fluturimin. Edhe teksa po vija këtu, unë besoj që shumë prej këtyre ëndrave që ishin të pamundura për gjenerata të tjera, sot kthehen në realitet për punë javësh. Edhe në pak javë nga vizita kryetarëve të bashkisë, sot kemi realitetin e këtij fluturimi të dytë që na lidh me fqinjet tan, me Greqinë, edhe sigurisht dy udhëtimet e tjera në Mykonos edhe në Selanik që do të na afrojnë akoma më shumë. Sot jam krenar për punën që ka bërë kryeministri për liberalizimin e politikave aeroportuale. Sot jam shumë krenar për punën që ka bërë ministra jon Balluku, ministra e transportit, ish drejtuese pranë aeroportit në Alp Control. Do të thotë që ne njerëzit e pas kemi në dorë vetë. Nëse duam të liberalizojmë tregun, nëse duam të ulim barrierat, nëse duam promovojmë këto ura nëpërmjet arit mes popujve. Çka e bën sot zyrtarisht Tiranën, kryeqytetin e Ballkanit më të lidhur
me Europën dhe me botën. Ky është një lajm fantastik. Edhe nuk besoj që kishte një vit më të dur se ky kur Tirana është kryeqyteti evropian i rinisë për të pasur të gjitha këto lajme të mira edhe të gjithë të kontribut fantastik. Sot jemi me krenari, jo vetëm qyteti me lidhur, patjetër me Italinë dhe me fqinjet. Sot jemi në fakt baza nga fluturon shumica e pasagjerëve ose të paktën kolegët e mi që punojnë në qeverinë e Malitzi apo në qeverinë e Kosovës për të fluturuar në ato qytete, destinacione që ndoshta fqinjet ta nuk i kanë, po një udhim 2 orësh në Tiranë për të mbritur në aeroport është bërë një ur, pra është bërë një hub edhe për fqinjet tanë në Maqedoni e Veriut, në Kosovë edhe në Malinezi. Fakti që gjithmonë më shumë emrat e aeroporteve janë ato që na kujtojnë më shumë për ditëshmërinë tonë, lidhjen tonë me botën. Nga një vend që ka qenë Korea e Veriut e Europës për 50 vite, sot një nga vendet më të hapur dhe më të lidhura, kjo do të thotë që është një ditë vërtet për t'u gëzuar edhe për t'ju uruar gjithëve shumë sukses, edhe ftesa për të gjithë, sidomos për ata që këtë sportin e cinizmit dhe të skepticizmit e kanë kthyer pak si sport kombëtar. Mos shani njerëzit që punojnë, as ata që merren me industrinë e turizmit, as ata që merren me linjat ajrore, as ata që merren me hotelet. Edhe ky avion që e pash të mbushur plot, që në udhimin e parë, edhe kryesisht nuk ishin njerëz me pushime, por njerëz që realisht punojnë mes Shqipërisë edhe Kretës, janë njerëz që e kuptojnë si funksionon bota. Jam i sigur që sedilit e para të avionit janë shitur me çmime shumë të lira, por teksa avioni është mbushur, algoritmi funksionon në një mënyrë tillë që çmimi rritet për ato 2-3 sedilit e fundit të avionit. E njëjta gjë funksionon me hotelet, sepse Aegean apo hotelet tona apo shumë prej kompanive kanë pranuar që do t'i vendosin në dispozicion të platformave si Booking apo si Expedia apo si Kayak, dhe në momentin që është një algoritëm aritmetik që i shet si dhomat ashtu dhe sedilit në avion, do thotë që do pranojmë të jemi pjesë e një bote globale. Kështu që nëse ne të parat, siç po bëjmë sot, nuk flasim mirë për njëri tjetrin, nuk respektojmë punën e njëri tjetrit, nuk i themi njëri tjetrit jam shumë krenar për ty dhe për punën tënde, atëherë kush tjetër do e bëj reklamën nëse nuk e bëjmë ne? Ndaj të uroj gjithë shumë sukses, një punë të mbar edhe me ZiPress, që këto linja, edhe këto fluturimet lidhen edhe me fqinjësinë e mirë, ashtu si foli kolegu ynë nga ambasada. Po shikojmë çfarë po ndodh në Rusi dhe në Ukrainë, është një kujtesë që është shumë e rëndësishme kush janë fqinjët. Fqinji mund të dvidhet të të pushtojë, ose fqinji mund të investohet në kontribut real që të lidhemi më shumë, të bëjmë më shumë biznese tregti, të vizitojmë njëri tjetrin. Si sot ajo shprehje e famshme, kur ne shkojmë në një udhim me avion, nuk ndrojmë destinacion, po përshkojmë një udhim që të ndrojmë idetë që kemi në kokë. Ai është ndryshimi më i madh.